Përshëndetje Demir Sevini në syrin e televizion dhe syri.net të ndëruar teleshikues. Një ditë më parë opozita zhvilloi protestën e 10 mbarkombëtare me mesazhe le themi të përsëritur nga ana e kryetarit të Partisë Demokratike si për të konfirmuar që asgjë nuk ka ndryshuar pas votimeve të 30 qershorit. Opozita vazhdon të qëndrojë në kërkesat e veta. Tashmë ndoshta në një lëvizje taktike kërkesa e parë është ajo e adresuar organeve drejtësisë që të arrestojnë të dënojnë personat që shfaqen tashmë në përgjimet publikuara nga Bild në 339 dhe 184 në blerjen dhe manipulimin e zgjedhjeve të lokale të pjesëme në Dibër fillimisht dhe më pas edhe ato të përgjithshme të zhvilluara në 2017 kryesisht në qarkun e Durrësit. Po çfarë po ndodh me qëndrimin e opozitës, me Partinë Demokratike? A ka negociata me majorancën për gjetur një zgjidhje, apo që pas procesit votimit 30 qershorit është minuar dhe palët janë gjithnjë më larg llogoreve të tyre? Për këtë dhe për diskutuar për çështjet e tjera me interes për ditën e sotme, kemi të ftuar ish deputetin e Partisë Demokratike dhe ish ministrin e jashtëm, zotin Tritan Sheu. Zotë Sheu, është kënaqësi të kemi sot. Mirëmbrëma. Faleminderit. Nisim së pari me atë që ndodhi ditën e djeshme. Çfarë ishte takimi i, le të themi, protesta e 10 mbarkombëtarëve të opozitës? Ishte një tentativë për të kuptuar se nëse opozita ka të njëjtën mbështetje nga elektorati vetë siç e kishte edhe para 30 qershorit, apo ishte vazhdimi i aksionit politik? Që opozita ka jo të njëjtën mbështetje, por një mbështetje në rritje nga elektorati, kjo gjë u evidentua qartësisht në 30 qershor. Nga bojkoti masiv, nga përbuzja masive që i treguan shqiptarët asaj farse elektorale, socialiste do thoja, duke e kthyer 30 qershorin një ditë turpi për Shqipërinë, për demokracinë shqiptare, për pluralizmin shqiptar, dhe duke dashur të konsolidojë, jo të ngjalli, po të konsolidojë fantazmat e vjetra mbi vendin tonë. Na ditë pa dyshim që opozita tregoi që ka një mbështetje mjaft të madhe kombëtare të njerëzve, të cilët jo vetëm që nuk vajtën të marrin pjesë në ato të shoqërohet rrotime, por dhe një numër shumë e mira, të cilët u detyruan të shkojnë me presion, me kërcënime, me forcë, me joshje ndoshta. Një pjesë e madhe tyre i nxorën fletët e pavlefshme. Dhe nuk është rasti që fletët e pavlefshme janë e mira, vetëm në Gjirokastër për shembull, janë 2000 rreth fletë pavlefshme. Nëpërmet rreth 750 fletë pavlefshme. Në Tepelen po kështu, në Memalijaj, në Libohov, në Kërcyr, kudo. Flas për qarkun që unë kam që kam më afër. Pra, po kjo ishte kjo ishte një gjë, ishte surprizë. Ishte çka? Lajmin ja po ta them tash. Lajmin e parë unë e mora për fletë përbleshme nga Përmeti. Një antar i forumit rinor bile më telefonoi dhe më tha, e di tha që po dalin kaq fletë përbleshme në Përmet dhe këtë ta më kanë thënë ta nga brenda KZZ-s ata që janë atje në mënyrë konfidenciale. Them të drejtën, ngela njëherë ashtu. Pasandaj e mendova dhe menjëherë e kuptova qartësisht që këtu po ishte një protest e atyre që ishin shkuar në presion. Mora telefon, menjëherë u lidha me kryetarin e degëve ton që në të gjithë degët e qarkut Gjirokastrës dhe kërkova menjëherë që i evidentoni menjëherë fletë pavleshme. Kërkoni të kuptoni sa fletë pavleshme ka në çdo deg, në çdo bashki të qarkut Gjirokastrës. Dhe merr në shifrat e tjera. Menjëherë bëra një pronësim publik. Dhe thashtë të gjë, kjo fletë e pavlefshme janë fletët atyre që janë quar në presion. Dhe ishe i qartë, e nuk kanë ndodhur ndonjëherë një numër i ditë fletës pavlefshme. Pra, ishe evidente kjo gjë, dhe pasaj u pa që ky proces ishe në gjithë Shqipërinë i tillë. Troqi vëmendjen në gjithë Shqipërinë një proces i tillë, një lumë i tërë fletës pavlefshme. Pra, njerëzit bojkotuan në shumë mënyra, disa bojkotuan në mënyrë publike duke mos shkuar. Disa për arsye më të ndryshme u detyruan të shkojnë, por bojkotuan duke i vënë kryq. Disa të tjerë shkuan me forcë dhe nuk patën guximin as i vënë kryq, por e pranuan atë gjë. Okej, po në zemër tyre ne e bindur që nuk e pranuan këtë gjë, përkundër janë akoma më të revoltuar ndoshta me veten e tyre që u detyruan të shkelin mbi dinjitetin e tyre për atë fletë votimi që lidheshin pasaj me një ruajtje vendi pune, me një taksë pa drejtë që mund t'i vendoset biznesi. Presionin jemi dakord që ka ndodhur, zotë Sheo, por ka dhe njerëz që thonë që nëse kur opozita kishte një lloj pritshmërie për mbështetje kaq të madhe, pse bojkotoi procesin zgjedhor lokal? Mendon që ishte gabim, mendon që duhet ishte rimenduar ose të rishikuar pozicionin në raport me zgjedhjet lokale? Shiko, e para një herë duhet kuptojmë diçka, që opozita dorëzon mandatet e deputetit, ne dorëzon mandatet kryesisht duke u ngritur në një çështje të madhe.
çështjen e votës së lirë dhe të ndershme, çështjen e mosbjerjes së votës, çështjen e eliminimit të terrorit mbi votuesit për këtë votojnë. Pra ngrihemi në çështje të madhe. Dolën nga parlamenti për të gjë, protestuan me njerëzit për të gjë, pra ishte absolutisht ishte pa imagjinueshme dhe pa kuptueshme nëse opozita do merrte pjesë në zgjedhjet lokale, sepse do shkelte ato çështje të mëdha, kauza të mëdha, që ajo ngriti dhe për cilat dorëzoi mandatin fund fundit në misionin qendror politik të Shqipërisë, që është parlamenti i Shqipërisë, dhe hyri një betejë disa mujore në mbrojtje të votës. Pra, ishte të thoja e skontuar, e sigur që opozita nuk mund të merrte pjesë në zgjedhjet lokale, pa u zgjidhur çështja e zgjedhjeve politike, pa u zgjidhur çështja e drejtësisë mbi votën, pa u zgjidhur çështja e konfiguracionit të parlamentit shqiptar, pa u zgjidhur disa elemente të tillë të rëndësishëm që opozita i kishte i pati të shumë të rëndësishme dhe etike parimore, jo pragmatiste. Jam shumë dakord, po si ka mundësi që zoti këtu e pyes edhe si njohës i mirë di politikës jashtme, reagimet që kanë ardhur nga faktori ndërkombëtar relevant për Shqipërinë pas përfundimit të votimeve të 30 qershorit, bijem dakord që ishin votime, ka qenë mbështetës, pra nëse i referojmë këtu reagimit të ambasadës amerikane, reagimit të edhe të Bashkimit Evropian, por sidomos përshtypim ka bërë deklarata e zëdhënës së Komisionit Evropian që tha ftojmë autoritetet e reja lokale të dalura nga zgjedhjet 30 qershorit që të nisin sa më parë punën. Praktikisht për faktorin ndërkombëtar votimet 30 qershorit janë një çështje e mbyllur tashmë. A mendoni që është janë të mbyllur? Unë nuk gjykoj kështu. Pse nuk gjykoj kështu? Ne gjykojmë faktet, nuk është çështje që kemi personal. Në fakte do të përmend. Spari unë nuk kam mendu të komentoj shta një zëdhënës si Komisionit Evropian apo një dikush tjetër. Absolut, unë kam respekt për të gjithë, nuk dua asë ty në këtë debate. Pa mërështë nuancave që mund të kënë pasë janë dhe diskutushme për këtë për shumë se nuk shumë ka të qarta dhe shprejt e tyre, ishin me nuanca, ishin me hapsira për interpretime realisht. Por me jetë, unë do marë atë që ishte thelbi i vlerësimit të këtyre zgjedhjeve. Cili ishte? Raporti preliminar i Odirit. I OSB-dirit. I Odirit. I cili ishte dërguar për të punë, që përpara observoj gjithë procesin dhe dha konkluzionet e para. Kush ishte? Thelbi, unë të them, i raporti preliminar të Odirit ishte ajo shpreje që thoshte që dekretin e presidentit mund të rrëzoj vetëm gjykata kushtetuese. Pra që atë moment votimet, jo zgjedhjet, socialistët të 30 qershorit janë antikushtetuese. Pra, në këtë moment merr fund çdo gjë. Nuk ka nevojë të diskutohet më tepër për gjërat e tjera. Që në këtë moment raporti preliminar i OSB Odirit thot qartësisht që ato votime ishin antikushtetuese, ato ishin votime socialiste, të organizuar nga një parti politike dhe nga një kandidat nën presion të njerëzve, pra nuk kishin asgjë të përbashkët me votimet e vërteta. Dhe pasaj ai raport thellohet më tepër, mbasi hedh këtë goditjen e madhe që është kjo, mjafton kjo realisht. Çfarë thot pasaj? Thot, qytetarët nuk patën mundësi zgjedhje. Kur s'ka mundësi zgjedhje, a mund të ketë zgjedhje demokratike? Jo. S'ka. Në demokraci ka zgjedhje. Nuk ka votime. Votime ka pasur Enver Hoxhës, ka te Kim Jong-Ungu, mund të ketë diku tjetër, po votime të tilla nuk ka në demokraci. Së treti, ai prekte dhe një element tjetër. Presionin mbi njerëzit për votuar. Pra e prekte qartësisht të gjë. Pra pasi tha kolonë e parë që këto tha që këto votime nuk ishin kushtetuese, janë papajtueshme kushtetuese, preku dhe elemente tjetër të standardit demokratike. Pra për mua i hodhi poshtë totalisht në erë atë proces votimi, si të papajtueshëm, si jo demokratik dhe si antikushtetues. Dhe normalisht ata të cilët organizuan, ata të cilët nuk respektuan dekretin e presidentit, duhet përgjigjen para ligjit. Jo më të kërkojnë tashti shkarkimin e presidentit. Si mund të përgjigjen para ligjit kur ende nuk ka një gjykatë që ka vendosur për lefshurinë apo jo të dekretit presidentit? Po sikur gjykata kushtetuese, e cila prezumohet se do të bëjë analizën e lefshurisë së dekretit, thotë që dekreti presidentit është i paligjshëm. Ato zgjedhësh atë edhe po të thotë një tjetër gjykata kushtetuese, ato zgjedhje në 30 qershor nuk duheshin bërë sepse nuk kisha thënë një gjë tillë nga gjykata kushtetuese. Sepse deri në 30 qershor, deri ditën që t'japi gjykata kushtetuese një verdikt, ato zgjedhje janë palishme dhe dekreti është i lishëm. Pastaj do varen nga vendimi i gjykatës kushtetuese, e cila pastaj lidhet me shumë element dhe unë shoh shumë përpjekje për të futur duart brenda përbërjes së gjykatës kushtetuese nga majoranca e sotme, nga rinjtja e sotme. Po e lëm këtë gjë fare. Po deri në momentin që nuk ka një shprehje të tillë, ai dekret është i palishëm. Pra veprimi që u bën 3 qershor ishte antikushtetues. Gjërat gjykohen në momentin që bëhen, në faktin që bëhen. Nuk mund të gjykosh ti pas 6 muajsh
dhe pas e kthesh mbrapsht. Atëherë me këtë logjikë bie që procesi i votimit të 3 qeshorit është një proces i lishëm dhe tashmë ata do të nisin punën. Me këtë i bie që gjykatësi i 3 qeshor, procesi i 3 qeshor është i palishëm, është antikushetues, është në kundërshtim me kushetutën, sepse ishte një dekret i presidentit që e bllokoi dhe që s'u respektua. Një dekret presidenti që s'kishte gjykatë kushtetuese ta vlerëson dhe zotëshë. Ka derisa s'kishte gjykatë kushtetuese ai qëndron fuqi. Pik. Procesi i 3 qeshor nuk duhet bër. Së paku do të bër kjo. Të shtyej derisa të krijojë gjykatë kushtetuese. Jam dakord me ju, por nuk mund të bëj një implementim i një procesi të antikushtetues me një dekret presidenti që askush s'e kishte poshtë gjatë kohë, edhe askush nuk mund ta jetë poshtë. Pra janë ca gjëra të qarta. Po të kishin gjykatë kushtetuese që të merrte një vendim, do zbatoheshte vendimi i saj absolutisht. E kuptoj. Jam dakord. Pavarësisht nga objeksionet që mund të kesh nga ajo gjykatë nesër. Zoti Sheu, ka munguar dje në diskursin e zotit Basha një konstatim ose një vlerësim ose një qëndrim po të doni i Partisë Demokratike në raport me atë që ka nisur mazhoranca me ngritjen e komisionit hetimor për shkarkimin e presidentit të Republikës. Cili është qëndrimi? Keni diskutuar brenda partisë tuaj dhe juve si e shikoni nismën e mazhorancës për shkarkuar presidentin e Republikës pikërisht për vendimin që ka marrë për zgjedhjen e zgjedhjeve të 30 qershorit. Unë do t'jap mendimin tim. Po. Pra nuk ka një vendim partie po thoni ende? Një qëndrim partie? Qëndrimi i partisë jep kryetari i partisë. Okej. Dhe i ka dhënë absolutisht ka qenë shumë i qartë në qëndrimet e veta, në linjat e veta, në mbrojtjen e kushtueshmërisë, në mbrojtjen e demokracisë dhe të votës lirë shqiptarëve. Me në qënë se më pyetë do përgjigjem unë të shti. Unë gjykoj të mendoj që seansa e djeshme e kuvendit ishte dhe ajo një sua seans turpi, të them. Dhe them shumë sigjerisht të gjë. Jo vetëm se e parlament është i palishëm, jo vetëm se e parlament varet nga 22 pupac të marrë dhe të rëmbyër të siel atje nga e thelsit në kresishtë antikushtetuse. Listat e Partisë Demokratike së isë thot mazhoranca. Pa dyshim, nuk kam asnjë kundërshtim. Kemi dhe në fajt tona. Por ama, mënyra e marrjes tyre ishte antikushtetuese. Ashtu si dhe mënyra formale, ligjore, e nullifikimit mandatëve tona ishte dhe antikushtetuese. Pra të gjitha bashkë e bëjnë atë parlament antikushtetues, që ta shumë maksimumi ka 122 vënde, nga 120 që i duhet këtë kushtetuta, pra jo përfajsus në ambientin dhe në elektoratin shqiptarë. Por që si që të vim dhe ajo që thati ju e pak për para. Pra, dhe ky parlament antikushtetues i përbërë nga 22 pupac, mori dje bërë një hap tjetër shumë të rrezikshëm në progres të grushit të shtetit që përndo... 102 vota pro ngritjes e komisionit. Në progres të grushit të shtetit që paralizohet Shqipëri. Shqipëri është në zhvillim i grushteti. Shqipëri kjo grushteti filloj të zhvillohet që kur u eliminua gjukata kushtetuese, gjukata lartë, gjukata të apelit janë si janë, gjukata dhe faktin janë amullit plotë, pra u godit kërë sistem, kërë grushtetit i vazhdon të zhvillohet me mënyrën si u komportuan, ma që u komportuan rindja në bas deklarimi ton për dorëzimin e mandateve, kërë vazhdon me mënyrën si u morën 22 pupacët dhe u futën në parlament, dhe vazhdon për të arritur kulmin pasaj me zgjedhjet lokale që u bën antikushtetuese për të rëmbyer pushtetin lokal, dhe se fundi për të rëmbyrë dhe pushetin e vetëm që ka ngellë tashmë, i kështë ngellë jashtë duarve të rininjës dhe që ka ngellë jashtë duarve të rininjës që është pusheti presidencial. Pra, kemi një grushteti në zhvillim. Dhe unë e shofë që ndrimi që mbajt e presidentit. Unë nuk kam azim me personin, me personin absolutisht, as me qështit, por kam të bëj, kam si qëndrim, është qëndrim absolutisht që qonë, që shton, që është regon progresin e grushi shtetit. Në Shqipëri, po zhvillohet një grush shteti. Pa dyshim, sot, jo me tanke, por mënyrë... Por që një grush shteti Corpo di Stato Bianco që një tali, grush shteti i bardh, insional, i si përfundimin e ka një loj si grush shteti që zhvillohet me tankse. Pra këtu jemi dhe këshu ndarë vlerësoj edhe seancën e djeshme dhe edhe kërkesën për heqen e presidentit Republikës, e cila pa dyshim është një kërkes kërkesisht antikushtetuese, i marë nga një parlament antikushtetuese në thellim të grushit shtetit Shqipëri. Kjo është e vërteta, këtu dhe të kuptojmë, dhe këtu dhe dalim për para të gjithë së bashku për të shpëtuar demokracinë Shqipëra. Shiko, Shqipëria rezikohet sot. Shumë këtu të mbetemi. Shqipëria rezikohet sot të bjeri në një despotizm lindor. Absolutisht. Të bjeri një despotizm të thellë lindor, shumë të rezikshëm, e cila bënd që shkatrojnë edhe ato që në ndërtuam që nga 90-ta, unë kam qënë pjestari gjitha të revizive që në ditë në partë saj, dhe pa dyshim që në dhëmbë dëntimi demokrasisë dhe i pluralizmi që në dhëmbë shumë,
sepse jemi nga protagonistët e lindjes së tij në Shqipëri dhe gjithashtu nga jetuesin e tij. Ndjeni keq ardhje. Por prandaj duhet absolutisht tashmë sjell ndaj këtij revanshi, siç duhet sjell ndaj një grushteti. Zoti Meta, nëse më lejoni t'ju pyes. Patyshim. Kur foli kur në deklaratën e tij, pra në konferencën e tij para disa ditëve, konferencë shumë e fortë, lat kuptohej sikur ka një tentativë të kryeministit apo majorancës aktuale për të arrestuar presidentin e Republikës. E keni lexuar këtë mesazh në interpretimin ose e keni interpretuar këtë në qendrën e Meta? Dhe nëse do ndodhte kjo gjë, çfarë do të krijonte në Shqipëri, zoti Sheho? Unë nuk jam as prokuror, jo sigurisht. Jo, një sekond, as gjykatës. Dhe nuk do të bëhet Kasandrën. Unë them se shenja gjithë zhvillimeve të drejtë sot më tregojnë që në Shqipëri zhvillohet një grushteti. Po. Se ku do shkojë ky grushteti deri nesër, ta shohim. Prandaj duhet ndaluar sa më shpejt për mos çuar në më të keqen e mundshme të vendit tonë. Kjo është esenca, ky është thelbi, ky është qëndrimi. Ndryshe pasaj, ne të gjithë bëhemi bashkëfajtorë të grushtetit në zhvillim. E kuptoj. Mirë, pyetja është kjo, a do të shkojë Partia Demokratike në 13 tetor në zgjedhje lokale apo qendrimi juaj vazhdon të mbetet i njëjtë, edhe si me 30 qershorin që nuk mund të ketë zgjedhje me Diramën ose nuk mund të ketë zgjedhje pa u dënuar më parë fajtorët e dosjes 39 dhe 184? Data e 13 tetorit të Presidentit të Republikës është datë legale sepse në fund ka një dekret. Po. Por ka dhe një sër kushtesh të cilët lidhen me kushtet që ka vënë Partia Demokratike për të marrë pjesë në një proces votimi. Një datën pas një procesi. Një sekond. Ka një sër kushtet të cilat ka vënë Partia Demokratike për të marrë pjesë në një proces votimi që dhjetë i lirë, i ndërshëm, larg blerës e votave, larg presionit. Zoti Basha i ka shpalosur shumë mirë qartë të kushte kush janë dhe pa dyshim, realizimi tyre është objektivi kryesor për të marrë pjesë në një proces zgjedhor, i cili së pari duhet të jetë një proces zgjedhor politik dhe së dyti duhet të jetë një proces zgjedhor administrativ, ose spaku të dyja bashkë, ose shkoni të zgjedhë 13 tetorit. Unë nuk them të gjë fare, unë thash, Partia Demokratike ka bërë një sër kushtesh që do të për të marrë pjesë në një proces zgjedhor demokratik dhe të lirë. Deri tash jemi absolutisht në faqen tjetër të hënës në realizimin të kushteve. Përkundrazi, po shkojmë keq e më keq në përkeqësimin e situatës demokratike në Shqipëri, që është garancia e vetme për realizimin e zgjedhjeve të lira të ndershme. Zotë Sheho, a është Partia Demokratike kundër reformës në drejtësi siç akuzon kryeministri dhe majoranca? Asnjë në botë. Dhe çka? Kur pyes këtë, cili është qëndrimi juaj për atë që po ndodh realisht me reformën e drejtësisë? Ka nisur tashmë procesi i intervistimit të prokurorëve që do të përbëjnë strukturën e posaçme antikorrupsion. Atëherë do të ndaloj pak në të qytetin. Po, lutem. Është qesharake. Nuk mund të jetë asnjëherë opozita kundër përmirësimit të drejtësisë. Drejtësia nëse është e kapur, është e kapur nga shteti. Ata që kontrollojnë drejtësinë, shikoj edhe vendet autokratike në botë. Nuk them për diktatorët. Diktatorët është tjetër gjë fare pasaj. Kush kontrollon sistemin e drejtësisë? Jan është pushteti. Nuk e kontrollon opozita, apo jo? Po. Shikoj vendimet që merr drejtësia, gjithmonë janë në disa vort të opozitës, sepse është pushteti që kontrollon, që e josh, që i bën presion, që i detyron. Kjo është autokracia. Pra, a le si mund të jetë një opozitë një vendi si është Partia Demokratike kundër një reformë e drejtësisë për të drejtësisë një fizionomi sa më neutrale, autonome dhe të pavaru, ku në botë, s'mund të jetë. Është një iluzion, do thoja, paranojak, surrealist, që e si të duash ti, e thash paranojak, e theksova shumë, që të mendosh që opozita, Partia Demokratike, do jetë kundër një drejtësie të pa anshme. A i që këndonë drejtësinë në gjithmonë shtetit, mos gjejmë kotë. Pra, Partia Demokratike gjithmonë ka qenë për një reformë drejtësi. Ne kemi parë me shqetësim situatën e drejtësisë shqiptare dhe mos harrojmë se ishte vota e Partisë Demokratike për ndryshimet kushtetuese që i hapi rrugën e reformës drejtësi. Nuk ishte votë tjetër. Pa votën e Partisë Demokratike për ndryshimet kushtetuese nuk fillonte reforma drejtësisë, sepse majoranca vetë nuk i kishte numrat për të filluar për të bërë ndryshimet kushtetuese që ishin domosdoshme, çelësi brava e parë për kalimin pasaj të 7 ligjeve. Çfarë ndodhi? Nga këto 7 ligje kaloi ligji i parë. Për inicion hetimor, që ngjashëm me FBI-n, që ishte projektuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Do të thoja. Për nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, i cili kaloi duke përmbushur konditat dhe kushtet preliminare dhe marrëveshjen e bërë paraprakisht, pra në konsensus plot. Dhe ai ligjësh, okay, s'ka asgjë të keqe. 6 ligjet e tjera që erdhën pasaj, që lidhishin me vettingun, me këtë, me prokurorët, me të gjithë, u kaluan në mënyrë krejt të njëanshme nga kjo majorancë,
pa përfillur fare, bilas pa marrë mendim. Jo të kundërshtohesh mendimin e opozitës, po pa marrë dhe mendimin e opozitës fare. Pra, po thonë e ka cënuar majoranca, pra, majoranca konsensusin. Jo cënoi, po shkatroi marrveshjen. Shkatroi gentleman agreement, se fund fund politika mbi bazën gentleman agreement bëhet, nuk bëhet çdo gjë me letër me firmë. Shkatroi atë që u tha dhe u premtua për të arritur në institucionet pavarura dhe kërkoi të ndërtoi institucionet dhe një fizionomi të gabuar në funksion të saj dhe me kosto shumë të lartë për vendin. Duke lënë vendin po. Prej kohësh pa gjykatë kushtetuese dhe gjykatë lartë, pra duke nisur gjithë procesin në mënyrë sprapti për interesat e saj dhe duke shkatuar institucionet më të rëndësishme drejtësisë vendit. Pse? Si pjesë përbërëse të grushit shtetit për të kontrolluar totalisht sistemin dhe për ta pasur dorë çdo gjë. Në këtë pikë, a jeni ju kundër asaj që ka bërë majoranca me reformën në drejtësi? Kjo është pyetja. Në këtë pikë që flasim, çdo gjë e sprapt që është bërë. Mbas miratimit të ndryshime kushtetuese, mbas miratimit të ligjit parë, gjithë pjesa tjetër absolutisht është e gabuar, u bën mirë të njanshme. Që do thotë që duhet të rishikohet? Un nuk jam specialist, nuk jam unë pjesë atyre grupeve funksionale të gjë. Por nëse do më, nëse do më pyesh mua, un them duhet të rishikohet. Duhet të rishikohet, thoni jo. Mendimi im personal, çdo gjë që bëhet gabim, po. Çdo gjë që bëhet sprati, pra duhet të rishikohet emrimet, thoni jo, duhet të rishikohet përpërdorjet e komisioneve të posaçme. Duhet të rishikohet elementat e thellë principial për siguruar që Shqipëria të ketë nesër një sistem drejtësie të pavarur. Pavarur. Autonom. Të pa prekur nga politika, apo më thëmë minimalisht prekur, se kretësisht në hënës, në jashtë, në kosmos nuk është, asë në afsion në botë, në gjithë botën ka dhe interferenca, të pa prekur nga krimi, të pa prekur nga aparate pista, pra një sendresie sa më imparcial, dhe sa më solid, sepse Shqipërisit duhet një sendresie solid, imparcial, i drejt, për dhe në vendimet, e nevojshme sepse vendi nuk mund të zhvillohet me një pa një sem të tillë drejtësie, por ama me një sem të vërtet drejtësie, imparcial, të drejtë, solid, autonom. Me që po flasim për çështjen me kulturën e pandoshkueshmërisë si përdoret shpesh në Shqipëri, zoti Sheu. A do thoj edhe diçka tjetër, më fal, edhe një gjë të shkurtër. Lutem. Ju that frikën e opozitës që është nga reforma e drejtësisë. Citova. Po. Çfarë bëri opozita? Do zoi mandatet. Hoq imunitetin. Ne sot jemi pa imunitet. Ne jemi qytetarë të lirë që mund ta vi policin derë. Pra, bërëm në arrestonin nëse. Po mund ta vi policin derë në mes natës në shtëpi. Dhe ti prej kolegëve tuaj kam pasur. Eksakt, siç më ka marr disa kolegët tan për asgjë, si njëri ti po e mbajnë arrest shtëpi akoma. Zotin Spahia. Po e mbajnë akoma arrest shtëpi. E mund ta marri. Pra ne jemi sot që mund ta vi të kontrolloj makinën, mund ta vi të kontrolloj xhepat. Ne jemi sot qytetar të barabart me 3 milion qytetarë të Shqipërisë. Nuk kemi asnjë privilegj, asnjë imunitet, dhe ne e bëmë me koshiencë. Po të kishin frikë nga reforma në drejtësi, po të kishin frikë nga ligji, ne do kapeshim si masja me thonjë mbas mandatit, nuk do të dorëzonin vetë. Pra e kuptoni se sa absurde dhe sa gënjeshtra janë këto që përhapen? Kjo është e vërteta që them unë. Zoti Sheu, a është kërkesë maksimaliste ajo e liderit të opozitës, zotit Basha, për dërheqjen e kryeministrit Edi Rama si një mundësi për të i dhënë vendit zgjedhje parakohshme? Nuk është absolutisht kërkesë maksimaliste, sepse u provuan zgjedhjet. Po u provua që edhe që zoti Rama nuk ka ndërmend ta bëjë atë gjën. Pa u provuan dhe shpam si shkoi. Po. Pastaj ç'të keq që ka? Ç'të keq që ka? Janë praktika që ndiqen edhe në vende tjera të botës. Nuk do ai ta dërheqën, është kaval në mandatin e popullit, thotë ma ka dhënë në votin në 2017 pas një marrëveshje që bëri me zotin Bashën në 2017. Po, sigurisht mandatin e popullit e përdori sprapti. Dhe po e përdor për si sprapti. E gjykon pra popullin, nuk mund ta gjykonë sprapti zoti Rama. Që t'ia gjykoj popullit, dy të votoj lirë. Në 2017 të bëjmë ndryshime më të thella ligjore sot zoti Rama. Në 2017 populli nuk votoi lirë. Unë të them vetëm në jugun e Shqipërisë, ku ka di vetëm peshën e madhe e kanabisit. Jo vetëm thjesht blerjen e votave kanabisit. Por po gjithë koncesionet që vin, jam shumë i sigurt. Presionin e madh që bëhet mbi që bëhet terrorizimin e fshatarëve të Pelenës, me Maliajt, për Medit, Kulzyrën, një pjesë të Gjirokastrës. Jam dakord. Për nga kanabisi. Për përcina ta kishin paguar parat, drejtues dhe policisë. Pra, hajde të pastrojmë oborin. Hajde shkojmë të gjithë të barabartë në zgjedhje. Pasaj, shumë dakord. Kush do fitoj? Dënojmë njerëzit që kanë bërë të gjitha mekanizmat. Dosja 3394. A është elementi i parë? Kush duhet sigurisht është elementi i parë? Jo, nuk them që janë parë së dytë, janë pjesë e paketës. Është pjesë e paketës, sepse nga mënyra se si artikulohet nga Zoti Basha duket sikur ka ndryshuar pozicioni i Partisë Demokratike. Zoti Basha filloi manifestimin e mbrëmshëm me thirrjen Ramaik. Po
pa diskutim që po, e është krye fjala tashmë. Pra, derisa e filloi me thimin, nano ik diku po, po derisa iku me votime nuk e përzut dot. Iku kur iku. Por ama jo iku me zgjedhje. Iku. Por ama zbasha e nisi dje me ramaik. Pra, ajo është kishe krye fjala e manifestimit të dieshëm. Po. Të tjera pasaj janë pjesë e argumentave që u hodhi zoti Basha në fjalën e timbrëm. Pra, ai që në konsekuenca asaj që ka thënë, qëndrimi të tij dhe pozicionit të tij. Literalisht zoti Basha tha që nëse nuk kemi dënim të autorëve të dosjeve 339 dhe 184, nuk mund të ketë një marrëveshje politike. Hera parë që përmend pra, dhe kërciti shumë me sa marrëveshje politike. Nëse do kishte një aksion për dënimin e këtyre. Ne çfarë kërkojmë? Marrëveshje politike kërkojmë. Ne nuk kërkojmë marrëveshje ekonomike. Sigurisht. Ne kërkojmë marrëveshje politike, e cila të bëjë të mundur që shqiptarët të futen një marrëveshje politike, zgjedhor, e zëm se u dënuan. Pra që shqiptarët autorët 184 dhe 339 të shkojnë të votojnë, të lirë dhe ata të cilët terrorizuan përpara të paktën mos guxojnë të terrorizojnë. U dënuan ato. Nuk është vetëm pjesë e tij. Unë nuk jam prokuror. Sepse hetimi dhe dënimi janë dy gjëra krejtë ndryshme në hetim. Po, pikërisht. Unë nuk dua të flas me gjuhën e prokurorit, gjykatësit, nuk kam të tillë. Unë jam politikan. Unë flas në parim. Unë them që të neutralizohet presionit e terrori dhe blerja e botës mbi qytetarët. Ka asnjë që s'është dakord në këtë. Kjo duhet neutralizuar. Se si do neutralizohet pasaj? Se si do bëj prokurori, si do bëj policia, si do bëj gjykata, ata po. Punë atyre. Unë nuk merrem atë punë fare. A ka negociata mes Partisë Demokratike dhe mazhorancës apo mes opozitës dhe mazhorancës? Po, më duket se zoti Basha. Qoftë dhe jashtë, më duket se zoti Basha e tha. Apo ju nuk keni predispozitë ma thoni këtë qoftë edhe me edhe me heshtje. Zoti Basha e tha qartë. E tha qartë. Nuk mund të ketë marrëveshje politike. Nuk mund të kurrizuan pikat kryesore. Më duket se ishte shumë i qartë kryetari i partisë sonë. Nuk pra nuk ka praktikisht nuk ka ndryshime nga pozitat e opozitës. E tha kryetari i partisë dhe mbrëm të gjem duket. Çfarë do ndodhi me aksionin opozitar nga tani deri në shtator, zoti Sheu? Çiko, e pyetje shumë interesante kjo. Unë thash pak përpara jo kot. Jo rastisht, e theksova disa herë. Ne jemi përpara një grushi shteti në zhvillim. Po. Si përballohet grushi shtetit? Ka disa forma. Kur tjetri ka forcën, masat e gjërat njerëzve, me protesta të mëdha e masive. Me lëvizje të madhe popullore. Ne përballuam, ne rrëzuam me lëvizje të madhe popullore diktaturën në 1991. Çfarë bëm? Ne rrëzuam, kush ja ne ishim? Kush ishim? Çfarë kishim? Duart në xhepa kishim, s'kishim gjë tjetër apo jo. Dhe rrëzuam diktaturë të egër. S'kush e rrëzoi? E rrëzoi lëvizja e madhe popullore së periudhe. Ajo do rrëzoi përsi kësaj rrade. Unë jam i bindur. Një lëvizje e madhe popullore si në vitet 90, absolutisht, nuk ka rrugë tjetër për të ndalë ti të grushi shtetit në zhvillim. Ky është qëllimi. Pra po thoni protestat gjatë verës. Më gjeni ju një mekanizëm, çka, më gjeni ju një mekanizëm tjetër. Unë nuk shoh mekanizëm tjetër fatkeqësisht. Padyshim, duke punuar fort, duke sensibilizuar shumë partnerët tanë ndërkombëtar, institucionin ndërkombëtare, duke shpjeguar se ata në këtë drejtim në këto 3 muaj në raport me ndërkombëtarët, sepse më shumë se një herë se ka punuar fort. Ka punuar fort dhe ka arritur. Po do thotë që s'ka patur një punë të mirë më herët. Ju keni parë që jo, mendoj që ka pas një... Do me thëmë personalisht, mendoj që një njëri u fundë që do të pyte për këtë, sepse raportet besoj, komunikimi juaj me media dhe për qërë ndërgëmtare është një vazhdueshëm. Besoj që ka pas një impact të jashtëzakonshëm pozitiv. Po. Fundit, kush ishpa, kush ishpërtheu skandalet ndaj? Media botërore. Media botërore, është të vërtet. Pra, media gjermane, italiane, shko media franceze soti, britaniken, dhe amerikanet kanë shuar... Pa tjetër që po. Shiko, neve kemi, arkali të rështohet pronesh, nuk është gjë e vogël kjo, është gjë e madhe. Media është ajo që përpunon opinionet, që tërheq me vete pasaj qeverit, që tërheq vendet e tyre, dhe që shpreh në një formë tjetër edhe opinionin e qeverive, pasi se shpeshherë ata nuk e thon vet. Zotë Sheu, mi që po flasim për ndërkombëtarët, desha të bëjë edhe një kalim të butë nga një temë tek tjetra. Duket sikur Partia Demokratike në një farë mënyrë po i buzqesh fatin në raport me fqinjen tan, vetëm 2 ditë më parë në mënyrë krejt ironike, një javë pas nesh mbi 10 milion e disa grek shkojnë, votojnë, zgjedhin qeverinë dhe sot mbas 2 ditësh votimesh dhe numrimesh, ata jo vetëm që kanë mbyllur proceset e votimit dhe ne kemi 2 javë që ende nuk e dim se sa kanë votuar dhe sa janë numruar, por formojnë edhe qeverinë sot. Formojnë qeverinë dhe nisën punën praktikisht. Pra transicioni nga një kryeminist tek tjetri, me nga një qeveri tek tjetri ka zgjatur vetëm 2 ditë me gjithë votimet. Ky është dëshpërimi i parë që kemi, po për te kësaj. Unë ju kam parë që ju keni qenë shumë aktiv gjatë muajve të fundit në raportet që keni patur me ish opozitën greke, liderin e saj Kyriakos Mitsotakis, i cili jepet rasti sot që është kryeministri i Greqisë. Çfarë ka ndodhur në Greqi me ardhin e zotit Mitsotakis dhe çfarë do ndodhi në raport mes Shqipërisë dhe Greqisë? Do flas çik më shumë. Patjetër.
Partia Demokratike ka lidhje të hershme me Neodemokracinë Greke. Mos harrojmë se ishte Mitsotakis i vjetër në 90-të, 91-shin, i cili ishte një mbështetje e zhvillimit demokratik shqiptare. Pastaj gjithë forcat i politike, po dhe PASOK-u, absolutisht, edhe PASOK-u, një forcë europeiste, kanë qenë forca në mbështetje të zhvillimit demokratike shqiptare dhe integrimin shqiptar. Ne kemi pas gjithmonë mbështetje, pavarësisht bëjnë debat, pa ndonjë moment të vështirë, është normal, midis një mund të kesh edhe momente të vështira, nuk ka gënjeshtra të tilla që zero probleme me fqinjet, jo, me fqinjet ka dhe probleme. Rëndësishme është të zgjidhësh problemet me dinjitet, me partneritet, në pozitat barabarta, për interes reciprok. Dhe të dishtë të blersosh intereset e mdaje reciproke nga gjirat e vogla të ditës. Dhe mua më duke se ne në këtë mënyrë të i kaluam dhe ha pasami problemet në Greqinë, pa dushim, ngele kështë problemet tjera për të i kaluar në të ardhmen, por asnjëherë me inferioritet, gjithmonë me dinjitet, si partner të barabartë. Dhe kjo bëri që Greqia në mbështesin në gjithë të proceset tona të integrimit, në demokracia ka qenë një partnere jo në rëndësishme, ajo ka mbështetur edhe Partinë Demokratike për hyrje në organizme ndërkombëtare, që nga Unioni Kristian Demokrat Europian në 95-ën, edhe tjera me radhë, ku ne jemi futur qarësisht në ato vite dhe mëtej me radhë. Pra ne kemi eksperiencë shumë të mirë pune me në demokracinë, në bashkëpunimin partijak, edhe si dy parti motra të grupit të partive populore europiane. Europiane. Në demokracia e një parti europeiste, e qëndës e djath, e moderuar, me një frym të qartë për të shtyrë përpara integrimin evropian të Ballkanit Perëndimor. Por zoti Mitsotakis në qendrimin e vetat para gjatë kohës kur ishin në fushatë dhe kur ishin në opozitë ka qenë shumë ndërvend ndër më skeptikët që është shprehur në raport me Shqipërinë, sidomos për çështjet që kanë bënë ata, pra çështja e respektimit të drejtave të minoritetit. Duhet të ndajmë gjërat. E para njëherë unë isha i bindur që ata do fitonin. E kam thënë që para një viti ose dy vite që ata po shkojnë rrugën e fitores. E fitores vetëm. Së dyti në fushat elektorale, pa dyshim në njerë zëri ngrijet që më shumë. A, ngrijet më shumë. Dhe thunë gjemë, me gjitha të, unë do themë se... Fjallë Kazani, do thoshtë, ishë kërë Ministri Berisha. Nuk janë, nuk janë, nuk janë fjallë Kazani, nuk janë fjallën për ne, kanë fjallën më shumë për qëndrimin ndaj Macedonisë Veriut. Me ne, unë do themë se përgjësi kanë qenë racional. Kanë qenë racional, tonë. Ata kanë kërkuar respektimin i konventave ndërkombëtare. Ata nuk luajnë, nuk bëjnë teatr. Ata nuk janë e majta populiste, teatraliste, jo europeiste, e dikushme. Ata vendosin kanale serioze të punës, të bashkëpunimit, të bashkëpeshqimit dhe të zgjidhjes problemi hapasap. Fatkeqësisht, ardhja e Neodemokracisë në Greqi, një parti serioze, nuk ka një kundërpart të tillë në Shqipëri. Ka një rilindje aventureske, e cila marrëdhënia me Greqinë në fillim i shkatroi totalisht për llogaritë të tjerëve dhe për aventurizmin e saj politik. Pastaj kur dëshit të rregullonte doli hoqi të gjitha dhe kërkoj të bëjt gjitha gjithë që fitoj pasaj dhe antipatin edhe vetë palës tjetër, se nuk patë, kur humë dignitetin, kur shkon nga roli cubit, në rolin e sklavit, pasaj nuk të avar njëri më. Kështu që fatkesisht, pala greke nuk ka një ndërlokutor serios në Shqipëri. Unë e mi bindën që me ndryshimet politike i dëndodhë në Shqipëri së shpejti, me qëndën me Partinë Demokratike që do vinë pushetës në Shqipëri së shpejti, pa dyshim marrëdhënet Greqi-Shqipëri do zhvillohen në rrugë të përbashkët, racionale, pariteti, digniteti, për zgjidhur hapasave marrëveshjet që janë, se midis fqinjeve ka marrëveshje, edhe marrëveshjet, edhe mosmarrëveshjet që janë, edhe mosmarrëveshjet që mund të ndinë në të ardhmen, sepse gjithmonë midis fqinjeve lindin mosmarrëveshje, nuk ka si mos lindin mosmarrëveshje, por dhe zhvillimi ndodh nga fqinjet. Ne kemi fat që Greqia është një vend antar i NATO-s, antar i Bashkimit Evropian, ashtu si fat shumë i madh, që Italia është porta jonë e hyrjes në Europë, është vendi, është partneri jonë, avokati jonë Evropian, dhe pa dyshim është garancia e madhe për integrimin tonë. A keni një pritshmëri si Parti Demokratike në raport me alatin tuaj tashmë kryeministër në një vend fqinj? Unë besoj, unë e mbinë që do jetë racional. Do jetë racional. Neve si Parti Demokratike do bashkëpunojmë, do vazhdojmë bashkëpunojmë, si shpunojmë dhe qatë fushatë e fundit elektorale me në demokracinë, që fushatën europiane edhe lokale, pak muaj përpara, që dhe fushatën politike tashti, ne bashkëpunojmë fort me ta, do bashkëpunojmë për të mirën e dy vendeve tona, për forcuar misin tonë, marrëdhënë tona, dhe për të nëzjerë jashtë marrëdhënë tona nga aventurizmat politikë, absolutisht absurd, nga lojnet e rezikshme që e futën Shqipëri, rilindja shqiptare, që është sot në qeverisje,
dhe padyshim dhe pjesë segmente të pjesës greke. A rrezikon që Shqipëria ta ketë le të themi kundërshtar, jo kundërshtar, por bllokuese Greqinë bashkë me disa vende të tjera që janë skeptike për çelën e negociatave në tetor. Do të loboni për të për të kundërshtën? Shiko, absolutisht ne do lobojmë që sa më shumë vende të japin okay në tyre për hapjen e negociatave. Mm-hmm. Absolute. Po skeptike nuk është vetëm Greqia, skeptike është Holanda, është Gjermania, Franca, Gjermania, e dini qartas dhe. Sidomos Franca. Greqia asnjëherë nuk ka bllokuar asnjë hap Shqipërisë ndër integrimin. Literalisht jo, e vërtetë është, pavarësisht problemeve që keni patur. Më gjen një hap që është bllokuar. Greqia dhe Italia kurrë. Asnjëherë, po Greqia dhe Italia, Italia dhe Greqia kanë qenë protagonistët tanë në proceset tona integruese. Pavarësisht duket sikur në distancë ne mund të ishim sa kritika mund të me raporte eksodente. Sepse të dy këto vende shikojnë. Kuptojnë se sa rëndësishme është avancimi. Shqipëria të jetë pjesë e strukturës europiane. Pavarësisht nga problemet që ka, se sa mos jep. Kjo është e qartë. Patjetër. Është vizion strategjik kjo e këtyre vendeve. Pra, në këtë mënyrë unë nuk shoh në gjithë, ne do bëjmë gjithë kontributin ton, por ama duhet kuptojmë diçka. Se unë po lexoja sot disa artikuj, disa shkrime në një media të majta. Po. Që kërkonin të hidhshin të krijonin Gogolin grek, Gogolin qeveristri greke, ekstremizëm pa thash i referon disa qëndrime që kanë mbajtur zoti Licotaqës më herët. Ato janë, ato ishin të stisur ato shkrime. Pikrisht për t'i paraprirë një qëndrim racional që do mbaj Greqia në bashkëpunim me Shqipërinë dhe do kërkoj partneritet nga Shqipëria në marrëdhëniet biletare. Partneritet që jam i bindur që vetëm kur vi Partia Demokratike në pushtet do të mund ta japi e të zhvilloj ngushtë marrëdhënien midis dy vendeve tona. Pra, në këtë mënyrë shoh marrëdhënien Shqipëri-Greqi në anën tjetër. Fitoren e demokracisë ka rëndësi shumë më madhe sa marrëdhënien me Shqipërinë. Është një sinjal i është një sinjal i qartë që Europa po del nga populizmat. Është një sinjal i qartë që Europa dhe kanë vlerësuar të gjithë, dhe gjermanët dhe të tjerët të gjithë. Pra është një sinjal i qartë që Europa po del nga populizmat. Për mua populizmat tani ka filluar të bien. Erdhi momenti i rivendosjes së fortave europeiste, po, së forcave të përgjegjshme, së forcave alternative me programe, me idera që do zhvillojnë përsëri Europën nga nxjerrja e krizë e kësaj periudhe populiste që Europa kaloi dhe po kalon akoma ti realist. Nga ana tjetër, Greqia padyshim në këtë mënyrë do forcojë rolin e saj në Bashkimin Evropian, timi të bindur, do të kthehet përsëri një faktor i rëndësishëm në BE, ne si rajon, si Ballkan Perëndimor, jemi shumë të interesuar për një Greqi të fortë me zë në Bashkimin Evropian, sepse duke ditur qartësisht strategjinë e saj për shtyr Ballkanin Perëndimor në Europë, kjo është një koordinim i plotë interesave dhe vizionit ton me të. E kuptoj. Zoti Shumër, falenderoj shumë për mua. Ishte kënaqësi. Të nderuar televizionistë, kam qenë në studio me ish deputetin dhe ish ministrin e jashtëm zotin Tritan Sheu, me cilin kemi diskutuar gjithësisht për krizën politike, a ka apo s'ka marrëveshje, a do të ketë apo jo zhvillime të forta të cilat realisht mund të japin një tjetër kthesë situatës politike në vend, por edhe për zhvillimet mjaft interesante që kanë ndodhur në situatën politike në vendin fqinj në Greqi, tashmë aleati strategjik dhe natyrshëm i Partisë Demokratike ish opozitar, kryeopozitari Konstantinos Mitsotakis, që prej ditës së djeshme është kryeministri i ri i Greqisë për një mandat 4 vjeçar. Kora mjaft interesante do të jetojmë. Faleminderit për vëmendjen.